Përshëndetje të dashur miq dhe ndjekës të këtij kanali të psikologjisë shpirtërore. Sot do flasim për një temë interesante dhe mjaft popullore, jo vetëm në Shqipëri së fundi, por në të gjithë botën, pikërisht për jogën. Besoj të gjithë e njohim, bëhet fjalë për një disiplinë që ka të bëjë me ushtrime që lidhen mbi aspektin fizik, emocional dhe mendor. Por në motorin e këtij kanalit, që është do ta njihni të vërtetën dhe vërteta do t'ju bëjë të lirë, do shikojmë sot dhe anën shpirtërore të jogës. Pra atë aspekt që reklamohet më së pakti dhe që shumica e njerëzimit nuk e njeh. Pra yoga nuk është vetëm një disiplinë sportive, por është edhe shpirtërore. Pra ka dhe aspektin shpirtëror në të. Dhe në këndvështrimin e shkrimeve të shenjta të Biblës, do shikojmë që çfarë lloj besimi paraqet kjo natyrë shpirtërore e yogas. Çfarë lloj spiritualizmi, le të themi, i përket cilës kulturë, cilës traditë dhe çfarë vlen që të dim në lidhje me plotësinë e jogës, pra të gjithë qëllimin e saj, të gjitha aspektet e saj. Për së vërtetës, koha nuk na premton që të shohim gjithësinë, pra 360 gradë jogën, por do shohim më së tepërmi anën shpirtërore ose thënë ndryshe sistemin e besimit të saj, që është tema më pak e rrahur. Ky duhet një mësim i gjatë dhe dar zotit do përpiqemi që ta përfundoj sa më shpejt, që mos të marrë shumë nga koha juaj, por me shumë gjasa do jeti ndarë në disa pjesë. Dhe pa unë kohë le të fillojmë, thamë yoga është një temë shumë e gjerë, në këtë video do shohim çfarë është, për çfarë shërben dhe a përbën rrezik ky dimensioni shpirtëror i saj. Është një temë që më kanë pyetur vazhdimisht shumë veta, jo vetëm në punën time, por kanë pasur komente edhe në këtë kanal, ku kam pyesur tekstualisht, ja përbën rrezik kjo lloj discipline. Dhe së pari çfarë duhet të dim në shkrimet e shenjta kur flitet për dimensionin shpirtëror, pra të një discipline. Bibla na mëson tek letra e dytë e Korintasve që thot dhe nuk është për të çuditur sepse Satani vetë shndrohet në ëngjëll drite. Pra shkrimi i shenjtë i Biblës për sa i përket aspektit shpirtëror, pra kur ne përballemi ose i nështrohemi një disipline të caktuar që ka një qëllim shpirtëror, gjithmonë paralajmëron që të kemi kujdes, sepse një gjë që duket e bukur na jashtë, jo gjithmonë rezulton e mirë së brendshmi. Dhe në këtë aspekt do shikojmë pak se çfarë tjetër mund të njohim nga kjo kulturë kaq e lashtë që njihet si yoga. Atëherë çfarë është yoga? Së pari yoga është një filozofi fetare. Pra këtu do ta kuptojmë. Yoga nuk është një sport, që ta kuptojmë drejt. Është një filozofi që më pas është bërë fe. Filozofia ka të bëjë me atë që mendja njerëzore ka krijuar dhe feja ka të bëjë kur kjo filozofi kthehet në një sistem besimi shpirtëror. Për shembull kemi rastin e budizmit, themelues i budizmit Siddhartha Gautama, i njohur si Buda, i ndriçuari, ka qenë një filozof. Ai ka predikuar një filozofi, por me kalimin e kohës ndjekësit e tij e bën budizmin një fe, sepse besonin që në bazë kësaj filozofie ti arrin diçka shpirtërore, pra arrin diçka përtej njerëzores, diçka të mbinatyrshme. Njësoj është dhe yoga, pra ka filluar si një filozofi, si një mësim, por me kalimin e kohës është ndryshuar në një fe. Pra nuk kemi të bëjmë thjesht me një sport apo thjesht gjimnastik. Qëllimi i yogas është shpirtëror, pra ABC-ja ndoshta fillon si një gjimnastik, por sa më shumë avancon në këtë disiplinë, shkon drejt shkronjës Z e fundit të alfabetit që ka të bëjë me një aspekt shpirtëror, një stërvitje shpirtërore, një disiplinë shpirtërore. Dhe komplet një orinë e yogas e shohim tek libri i Vedave, që është doktrina e fes hinduiste. Pra, yoga i përket ritit hinduist, është një nga degët e hinduizmit, që thamë është formuar si pas doktrinës së shkrimeve të Vedas, që janë shkrimet që besojnë hindut, dhe praktikohet nga hinduistët edhe nga besimtarët budist në një formë disi ndryshe, por në thelb janë njësoj. Tani, çfarë duhet të dim për fen hinduiste? Duhet të dim që është një fe politeiste, pra ka fe monoteiste që besojnë tek një zot, pra zoti është një, është dhe krijues i universit, dhe e ka treguar veten e tij në gjithë madhështinë e krijimit të gjithësisë, pra të universit, të qejve, të planetit ton, të çdo forme gjallëse, është një zot, pra një krijues i gjithësisë. Dhe kjo është feja monoteiste, por ka dhe fe politeiste që besojnë tek shumë zotër, pra jo vetëm një zot, por shumë zotër. Kjo sipas besimtarëve të fesë monoteiste, pra besimin në shumë zotër, njihet si idhujtari, sepse automatikisht, sipas
atyre që besojnë në një Zot, Zoti është një dhe nuk mund të jetë disa. Dhe nëse ti thua që janë disa zotër, atyre automatikisht kjo të bën idhujtar, sipas shkrimeve të shenjta të Biblës. Dhe në fakt feja hinduiste nuk beson vetëm në disa zotër, beson në shumë zotër dhe janë mbi 330 milion zotër në thonjza që ata besojnë. Pra 330 milion zotër dhe kësaj liste i shtohen zotër të tjerë, pra perëndit të tjerë, sipas besimit hinduist. Pra tham, yoga ka një natyrë shpirtërore, dhe këtë çdo hinduist e di mirë, por në kontinentet e tjera, për shembull në Amerikë ose në Europë, jo shumë veta e din që është një disiplinë shpirtërore. Dhe në një artikull të revistës Hinduism Today, një ndër profesorët e fesë hinduiste, ose më saktë filozofisë hinduiste, thotë që domethënë përpjekjet për ta ndarë jogën në natyrën e saj shpirtërore tregojnë mos dije të qëllimit të jogës. Që thotë nuk ka yoga pa qëllim shpirtëror. Që do thot yoga nuk është thjesht sport, po është fe, është religion. Dhe sipas hinduistëve, po të shikojmë në imazhin e të majt, themeluesi i jogës, që ka dhënë njohurinë Veda, që sipas tyre janë shkrimet të shenjta, sipas hinduistëve, pra shkrimet e shenjta të hinduistëve janë Vedat. Vet Zoti Shiva, që quhen ata njëri nga ata 330 milion zotër, ai njohur ndryshe si shkatëruesi, është pikërisht edhe yogi i parë. Pra është i pari yogi që i ka dhënë, le të themi, këtë njohuri guruve ose mësuesve të tjerë që kanë themeluar jogën. Dhe po të shikojmë fotot e tjera, pra ka disa besimtar hindu që praktikojnë jogën, po të shikojnë nga fotot, dhe jo vetëm e praktikojnë në përditshmërinë e tyre, por edhe në festivalet e tyre ata bëhen si këta zotër, pra pikturohen, le të themi maskohen, dhe kryen këto lloj ritualesh fetare të shoqëruara edhe me ekzibicionet, pra me shfaqjet e jogas. Por le të shikojmë pak kush janë këta zotër, ose disa nga këta zotër të hinduve, që si pas tyre kanë mësuar hinduistëve jogan dhe vedat. Këtu në figurë mund të shikoni disa prej tyre, pra duke filluar nga e majta është perëndesha Kali, dhe të tjerë perëndi hinduist, Rakshasa, Narsina, Ganesh, e kështu me radhë. Pra po të vini re, pamja tyre është, për ta përmbledhur do thoya frikshme, apo jo? Është frikshme, kanë për brënda një lojë energjie shkatruese, po të shikoni, ata vrasin, kanë shumë gjymëtyr, vrasin, madje edhe glabërojnë, shyen, gjithë kjo të bënd të duket si një lojë mitologjie. Mitologjie dhe, në fakt, politeizmi gjithmonë ka qenë i tillë, politeizmi ka bazën e ti në Babiloni, pasaj ka vazhduar në Egjipt, pra besimin e shumë zotër, pasaj në Greqinë e lashtë, Romën e lashtë, pra ata që kanë pak njohuri, perëndit e tyre me pëtë vogë normalisht janë, le të themi, krijime të fantazisë njerëzore, dhe duke qenë se i jepet atributin të mbinatyrshmes, gjithmonë një mendje njerëzore ka pasur tendencën që t'i ilustrojë në forma të frikshme, në forma të tmerrshme. Këtë gjë kanë bërë dhe indianët, domthonë kombi indian dhe hinduistët konkretisht, duke i ilustruar këta personazhe si të tillë dhe duke i adhuruar. Ktu futet edhe forma idhujtarisë pasaj. Në ikonografinë e tyre po të shikojmë, pra ka një aspekt fetar, pra shëmbëllimet e tyre, qoftë pikturat, qoftë skulpturat, janë pjesë të tempujve të tyre të cilat adhurohen. Pra jo vetëm në festivalet që ata kanë, por adhurohen në mënyrë të vazhdueshme nga hindut. Pra është një fe e mirëfillt. Për sa i përket doktrinës hinduiste të marrë nga Vedat, për sa i përket disiplinës së jogës, do shohim këtu qëllimin e jogës, pra kuptohet është një fushë shumë e gjerë dhe nuk mjafton koha që ta shqyrtojmë të tërën, por mund të ndalemi në dy faza, është faza e fillimit dhe faza e përfundimit. Pra faza e fillimit i jogës fillon me një lojë vetë reflektimi, bi të qënurit një qënje e gjallë në këtë botë, pasaj i nështrojt kësaj disipline fillimisht në trajt fizike, ku fillon njërë kontrolimi i frymarrjes, pra ka teknikat frymarrjes të saktuara, kalon pasaj në një relaksim të thellë, dhe në një rritje të ndërgjegjes përmes meditimit, pra yoga të çon në meditim. Tani, meditimi hinduist, por edhe budist, në kupton zbrazje të mendjes. Dhe kjo bëhet për një shëndet më të mirë, pra kur mendja është jo e ngarkuar me mendime, si pas tyre, kur zbrazet mendja dhe turi fillon nuk mendon, arrin atë gjendjen alfa, si që quen ata, fillon të rritet shëndeti mendor, shëndeti emocional dhe fizik. Por ajo që nuk mësohet, si kur se thashe në fillim yoga, është se është edhe trajta shpirtërore në këtë mes, që nuk është komercializuar nëse tepërmi. Këto rituale shoqërohen me mantra, shoqërohen me këndime, me të tjera rituale të ngjashme. Por çfarë ndodh shpirtërisht në këtë proces të jogës, pra jo vetëm ajo që shohim, po ajo që nuk shohim,
ndodh pikërisht bashkimi ose uniteti me të mbinatyrshmen ose me universin. Vetë emri yoga do të thotë të jesh në bashkim, të jesh në unitet. Pra nga procesi fizik, si jashmi, së brëndshmi fillon procesi shpirtëror, që praktikanti që nështrohet kësaj praktike, në mënyrë të pavetdijshme fillon të vihet në kontakt me diçka të mbinatyrshme shpirtërore. Dhe sipas hinduistëve, në trajta të përgjithshme, mund të themi që ata besojnë që njeriu fillon bëhet një me universin. Tani çfarë do thotë universi për ta? Universi për ta është në dy trajta, është ata që ajo që ata i quajnë purusa ose ndërgjegja dhe prakri që është natyra. Pra, ndërgjegja dhe natyra përbëjnë universin dhe midis tyre, midis këtyre dy aspekteve të universit qëndron zhiva, që është qenia e gjallë sipas tyre, gjallësia. Në këtë rast, njeriu që praktikohet, pra praktikanti që ushtrohet jogas, futet midis këtyre dy energjive të universit. Dhe përmes këtyre praktikave, ai fillon të alternojë mendimin e tij, fillon të alternojë ndjesitë e tij, fillon të alternojë shqisat e tij dhe ndërgjegja e tij rritet derisa arrin gjendjen moksha sipas hinduistëve ose gjendjen nirvana sipas budistëve. Dhe në këtë gjendje ata mendojnë se individi çlirohet nga zinxhiri i tij i ciklit të rimishërimit, sepse ata besojnë tek rimishërimi dhe rimishërimi sipas tyre funksionon sipas ligjit karma, që është ligji i shkak-pasojës. Që çfarë ke bërë në jetën e mëparshme, do t'i vuash në jetën e mëpasme. Po kur njeriu arrin mokshën përmes disiplinës së jogës, që të çon në këtë alternim të gjendjes, që tham, njeriu çlirohet nga karma dhe bëhet një me universin. Pra qëllimi i jogës ky është që njeriu të bëhet një me këtë entitet shpirtëror që ata e quajnë univers. Dhe në përfundim, qëllimi përfundimtar i jogës është arritja e gjendjes më të lartë të qenies. Sikurse tha moksha ose nirvana, që çon në marrëdhënie të ndritur me universin. Dhe universi sipas tyre është gjithashtu një zot, që quhet Zoti Suprem ose Brahma ose Brahman. Pra në përfundimin e gjithë këtij procesi që fillon me jogën, arrihet përmbushja e besimit hinduist ose atyre që shkrimet Veda mësojnë, që shpirtërisht të arrihet bashkimi. Bashkimi që thamë është yoga, yoga do të thotë bashkim, me një hyni personale sipas tyre ose një zot personal, pra njeriu fillon bëhet një lloj zoti që ata i quajnë Ishvara. Dhe ky zot bëhet pjesë e universit e Brahmanit, ose thënë ndryshe vetja supreme që finalizohet pra me Brahman. Dhe ky është sipas tyre rezultati kozmik përfundimtar ose shpirti suprem kozmik në hinduizëm. Pra me pak fjalë, gjithë qëllimi i jogës është që ti të bëhesh zoti, të bëhesh një zot. Tani për ju të dashur miq që mund të duket e çuditshme kjo gjë deri tani ose si diçka e pamenduar ose si një surprizë, që se si yoga lidhet me këtë gjithë gjë, do thoya mos u çuditni sepse këta zotër në hinduizëm vazhdojnë të shtohen dhe sot ne kemi dhe zotin me zë të vogël të radhës që është Donald Trump. Donald Trump për disa hinduistë gjithashtu konsiderohet një zot, pra një njeri që ka arritur të bëhet Ishvara, të bëhet zot edhe që qëndron si një qenie ndritur supreme bashkë me Brahman ose universin sipas tyre. Dhe po të shikojmë këtu na fotot, kemi disa rituale ku jo vetëm ish presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës Donald Trump adhurohet si një zot, por edhe të tjerë individ bashkë me zotrit e mitologjisë hinduiste që pa më parë si Shiva, Kali e të tjerë. Ju që dini pak më tepër na yoga, për shembull pozicionin namaste, kur dy pëllëm të duarve bashkohen dhe bëhet përkulja trupore kundrejt një personi, do të thotë nderim i Zotit brenda teje. Pra ata nderojnë të Zotin që po kultivohet brenda teje derisa ti të arrish të bëhesh një me Brahmanin, pra një zot tjetër. Pra le ta përmbledhim, thamë yoga është një fe, pra është pjesë e një feje politeiste hinduiste dhe synon që përmes praktikave të saj, pra në yoga dhe të meditimit, pra jo vetëm pozicioneve trupore, por edhe meditimit, të ndodhi edhe rritja shpirtërore, ndriçimi dhe çlirimi nga karma, nga cikli i rimishërimit dhe njeriu të bëhet një me universin. Kjo praktik rezulton në zbrazje të mendjes dhe çlirimi i energjive negative sipas tyre dhe mbushje me energji të reja, energji të reja që shpesh proklamohen si energji pozitive. Qëllimi i saj është gjendja supreme, pra të bëhesh si Zoti ose të bëhesh Zot ose një me Zotin, pra interpretime të ndryshme. Pas tyre, Zoti tyre është gjithçkaja dhe është universi, pra gjithçka është Zot, gjithçka është universi dhe ti bëhesh një me këtë gjithësinë. Pra Zoti sipas besimit të tyre është krijimi, jo krijuesi. Pra ata adhurojnë krijimin, sepse nuk besojnë te një krijues i këtij krijimi.
Dhe kjo ndodh, thamë sepse kanë miliona zotër, mbi 330 milion, dhe pamë se si edhe Donald Trump ishte shtuar kësaj liste, dhe të tjerë praktikues të jogës, si kurse dhe fesë hinduiste, në që sa të avancojnë nga joga dhe fillojnë të futen drejt të besimit të vedas, të shkrimeve të vedas dhe praktikave të tjera hindu, mund të arrinë gjendjen moksha dhe bëjnë dhe ata një zotë tjetër i kësaj liste. Pra praktikues i rritë dhe risa bëhet zotë thamë Brahman. Një gjë tjetër që duhet të dimë është që të gjitha pozicionet e jogës, pra mbajtja e krave, pozicioni trupor, këmbët dhe çdo formë tjetër fizike, kryhet për të adhuruar pikërisht këta zotër. Pra çdo pozicion i jogës është një zot i caktuar dhe nderim ndaj këtij zotit. Pra siç bëhet gjesti namaste për të nderuar një qenie përballë teje, edhe pozicionet e tjera të jogës kanë si qëllim që të nderojnë këto perëndi që ata i quajnë si zotër ose si pjesë të këtij universit që është një zot tjetër në tërësi. Kjo ishte përsa i përket kësaj lloji filozofie fetare hinduiste dhe ku qëndron yoga në lidhje me të. Pra tham yoga është hyrja në fen hinduiste dhe qëllimi i jogës është që të bësh zot.